Kryeministri Nikola Gruevski aktualisht azilant në Hungari në mungesë është dënuar me 9 vite burg për rastin TNT, për rënimin e kompleksit Kosmos të biznismenit Fiat Canoski. Krahas Gruevskit, gjykata penale e Shkupit me dënim me burg ka dënuar edhe ish-ministrin për transport dhe lidhje, Mile Janakjevski, me 3 vite, ndërsa ish-kryetarin e komunës së Gazibabës, Toni Trajkovskin, dhe inspektorën e ndërtimit Elizaveta Najdoska, me 4 vite. Të gjithë akuzohen për veprën penale keqpërdorim të detyrës dhe autorizimeve zyrtare. Ish-kryeministri Nikola Gruevski kishte urdhëruar që me eksploziv të shkatrohet kompleksi banesor Kosmos, për shkak se në vitin 2011, pronari Fiat Canoski kishte ndërprer koalicionin me VMRO-DPMNE-n. Ish-ministri Janakjevski është akuzuar si koordinatori i gjithë aksionit. Gruevski deri më tani është i dënuar edhe në lëndët Tanku, Dhuna në Qendër dhe parcelat në Vodno. Nëse ekstradohet në Maqedoni, ai duhet të vuajë dënim prej 19 e gjysmë vite burg.